Përshëndetje. Juftoj të bëjmë një udhtim në kodën hapësirë. Do të shkojmë në Parisin e fillimit të shekullit 19. Është koha e rivendosjes së Bourbonëve, 1814-1830. Pikërisht në këtë hapësirë kohore do zhvillohen dhe ngjarjet e rrëfimit tonë. Në këtë udhtim do të na prijë një prej shkrimtarëve më të mëdhenj francez dhe botëror, Balzaku. Balzaku na e thotë që në hyrje të romanit, ti i dashur lexues, i zhytur në koltukun tonë, do mendosh se je duke lexuar një histori zbavitse. Autori është i pamëshirshëm me çarkoriojnë. Jo, ja ku po ua them, nuk është as thrillim, nuk është roman, është një histori të vërtetë. Kështu, Balzaku bëhet shkrimtari i parë i botës që e mbështet veprën e vet letrare artistike mbi një histori të vërtetë, duke hedhur bazat e epokës së realizmit në letërsi. Vini tani në lëvizje imagjinatën tuaj. Le të shkojmë në një nga lagjet më të varfra e më të tmerrshme të Parisit. Është një rrugicë shumë e ngushtë ku nuk ka rrëke as uji dhe as balte. Bari rritet përgjatë mureve. E ndiejm këtë lloj përshkrimi që na bën Balzaku të kësaj rrugice edhe nëpërmjet nuhatjes, kur ai thotë se mureve i u vinte era burg. Dhe pikërisht në fund të kësaj rrugice ndodhet një godinë e vjetër e vendosur në kënd të drejtë me rrugicën dhe një tabel ku shkruhet: pensioni voke për të dyja gjinitë e për të tjera. Shtym derën prej llamarinë dhe telit dhe dëgjojmë një gjuhëm të shëmtuar. Po këtë mjerim të rrugicës do ta shohim dhe brenda në mjedis, ku Balzaku analizon, përshkruan me hollësi çdo detaj të ati saloni, të vjetruar, që dhe aty bie erë mjerim, bie era myk. Në të gjitha mobiljet ka shtresa pluri të përzira me lyrë. E pra, në këtë mjedis, apo më mirë, ky mjedis, plotësohet me portretin e zonjës Voke, e cila është me një fytyrë të edhe ajo të lyrshme, me cullufe flokësh artificial, dhe me një sy të gjantë. Zonja Voker do të maste me saktësin e një astronomi të gjithë qirajin dhe saj, në përmjet pagesës që ata bonin. Gjithsesi, zonja Voker në paraqitet si një grua shumë e dashur, në momentin e para jo i bën të gjithë për vete, është 50 vjeç, ka humbur të shoqin, madje edhe pasurin në një fatkejsi, por nuk na tregon asnjë ndësi. Ajo nafton dhe ne fillojmë të shohim katet e pensionit Voker. Në katin e parë ka gjasa të jetë dhomat më të mira, përderisa njëri apartamenti takon zonjës Voker dhe tjetri një vejushe të pasur me vajzën e saj Viktorin. Bajeni mend emrin e Viktorisë sepse do na dalë edhe gjatë romanit. Gjithashtu, në katin e dytë atje jeton një 40 vjeçar, votroni i cili do të jetë dhe epiqendra e pensionit dhe një personazh shumë i rëndësishëm i rrëfimit. Dhe jeton në dhomën tjetër një plak, në dhomën ngjitur. Në katin e tretë, ku janë dhomat më të këqija, dhomat e njerëzve më të varfër, jetojnë dy studentë, Rastinjaku, studenti drejtësisë, Bianshoni, studenti mjekësisë dhe plaku Gorjo. Ndërsa dhoma tjetër është e lënë e lirë për njerëz, për kalimtarët e zakonshëm. Mbi katin e tretë, ku varfëria është normal që është ekstreme, është një papafingo, kuri Trashaluqja Silva, shërbyesja e zonjës Voker, që në një farë mënyre plotëson dhe paksa portretin e saj, dhe një djalosh i ri çerak, Krisofi. Ky është pak a shumë gjendja e pensionit në fundin e nëntorit të vitit 1819. Po le t'ju kthehemi personazheve. Balzaku, siç është një mjeshtër i përshkrimit me detajet më të holla të gjithë mjedisit, po ashtu është një mjeshtër në përshkrimin e personazheve. Fillimisht ai do të na prezantojë me këto personazhe. Normal, personazhet nuk prezantohen të plot, po me disa detaje. Votroni, një 40 vjeçar, ku se cili nga njerëzit e popullit, në thot Balzaku që e shikonte, do të thoshte për të një Alamet buri, sepse është një buri fort, shpatull gjërë, me kocka të dala, me qime, me tufa qimesh në duart e ti, që tregon edhe kjo në një farë mënyre forcën e ti si mashku,
por nga ana tjetër ai është gentil, ai rregullon gjithçka, ai mund t'i japi, ai jep edhe uha, por Balzaku na jep një detaj paralajmërues. Në momentin që ai ishte pështymur në tokë apo të hidhte një vështrim, të gjithë trembeshin prej tij sepse ai kishte një pamje prej kriminali. Janë detaje paralajmëruese që do të na shërbejnë për zhvillimet e mëtejshme të ngjarjeve që do të ndodhin. Xhagorioj është një personazh që prezantohet në të tashmen dhe nuk do të pësoj asnjë ndryshim. Ai është i njëjti, veç se figura e tij zbulohet pak nga pak nëpërmjet të shkuarës. Xhagorioj në fillim ka ardhur në pensionin vokër, ka qenë 69 vjeç kur ka ardhur dhe ka ardhur në vitin 1813. Nëse e mbani mend që thash ngjarjet e sotme zhvillohen në 1819. Pra, Xhagorioj ka 6 vjet që ka ardhur në pension. Në fillim ai erdhi me një pajë të mrekullueshme. Ishte tregtar i pasur, i cili kishte hequr tashmë dorë nga puna dhe pajën e tij të mrekullueshme, Sonja Walker e pa teksa e përgjonte nga vrima e Chelsea. Të gjithë e përgjojnë Xhagorioj nga vrima e Chelsea. Sonja Walker ushqeu shpresa për Xhagorioj, duke qenë dhe vetë vejush, dhe ati i kishte vdekur e shoqa. Ai ushqeu shpresën se do të martohej një ditë me të. Dhe më në fund mund të futej në shtresën e burgjezisë dhe mund të kishte të prenotuar dhe një loshë teatri. Një ditë teksa e ndihmonte për të vendosur serviset e argjendit mbi në përsirtar, ajo e pyet për një tas. Pse e mban gjithmonë dhe pse e pi gjithmonë kafen me këtë? Dhe Xhagorioj i thotë se është një nga tasat më të dashur të tij pasi ai ia ka dhuruar e shoqja në ditën në përvjetorin e parë të martesës. Bajeni mend dhe këtë detaj sepse do dali një pikë kyçe dhe do jetë do forcoj dramën dhe tragjedinë e plakut Gorio. Xhagorioj nuk mundi t'ia ushqej zonjës Walker shpresat. Shumë shpejt të gjithë do ta kuptojnë se te Xhagorioj vinin dy gra të shoqërisë së lartë, të veshura shumë bukur, që i linin karrocën pak më tej dhe nuk e fusnin në ato rrugës të tmerrshme. E pra, asnjëri nuk dyshonte se ato ishin dashnore të Xhagoriojit dhe ai blinte ato me para. Atëherë, për zonjën Walker dhe për gjithë qirazhinjtë e tjerë, nga zotni Gorio, ai u kthye në një plak matu, në një fajdexhi, në një kopras të keq e të shëmtuar dhe në një njeri imoral. E me gjitha të prap, Xhagorioj i kishte diçka që i bënte ata vazhdimisht të vazhdonin edhe të apërgjonin. Dërsa Rastinjaku është një personazh që jepet në ndryshim, në transformim, dhe është shumë normale që Balzaku pikërisht të personazh do t'a jepte në ndryshim. Studenti Rastinjak, i ardhur nga jugu i Francës, ishte i ngarkuar me të gjitha komplekset e provincës. Iluzionet e fëmijërisë së tij shumë shpejt filluan të humbasin. Gratë më të bukura nuk ishin më motrat e tij nga koha e fëmijërisë, po ishin gratë prallore të Parisit. Vera më e mirë nuk ishte vera e çiflikut të bërë prej rushit të çiflikut të tij, por ishte vera e salloneve, e lokaleve, e restoranteve të Parisit. Po kështu, familja mezi e mbante, kishte një pasiguri të madhe dhe mezi ja dërgonte ato 1200 franga për studimet dhe për të qëndruar në pensionin Walker. E të gjitha këto të mbledhura bashkë e vënë Rastinjakun në një dilemë. Cilin drejtim do të merrte vela e anije së ëndrave të tij? E po Rastinjakut i duhej patjetër një verë. Dhe për Versaj leve, i duhej një pikë mbështetëse për të rrotulluar botën. Levën e gjeti, është tezja e ti, e cila i kishtë tregu gjithmonë histori të bukura, që kishte marrë pjesë në oboret mbretërore, ata kishin një fare fisni të vjetër me një nga aristokratet e Parisit. Dhe kështu, tezja i shkruan një letër kësaj aristokrateje me modelin e vjetër aristokratik. Me zemër të ngrirë, Rastinjaku pret përgjigjen dhe përgjigja i erdhi një po, një ftesë por në ballo. Zonja de Bosan ishte një nga mbretëreshat e modës në Paris.
shtëpia e saj nga më të këndshmet në lagjen e pasur Saint-Germain. Nga emri dhe nga pasuria ishte një nga majat e botës aristokratike. Teksa u qet në këtë ballo mes hyjneshave pariziane, ai mendon dhe ndjeu se kishte siguruar certifikatën e përkatësisë për shoqërinë e lartë. E me gjithë këtyre hyjneshave, ai do t'ia vërë syrin Anastasisë, zonjës d'Oresto, dhe arriti që të sigurojë dy kërcime në listën e kavalierëve, një prej të cilave me Anastasinë, si dhe mori dhe pon për ta pranuar një vizitë në shtëpinë e saj. Rastinjaku është shumë larg të vërtetave dhe gjithnjëri duhet të përplaset me realitetin, sidomos kur kthehet nga sallonet, nga ballot në sallonet madhështore kur kthehet në pensionin voke. Atje gëlon nga bisedat e qiraxhive, ata thonë të vërteta, ato thonë fashe teme, bëjnë hamendje, dhe një nga bisedat më interesante, kur ai përmendi zonjën de Resto, ishte lidhja e Xhagorjohit me zonjën de Resto. Ata mendojnë që ajo është dashnoria e tij, dhe pikërisht për të, ai jo më larg se sa në mëngjes, në mëngjesin e asaj dite, kur Rastinjaku e pa në ballo, Xhagorjohi ka shkuar te fajdexhiu Gobsek, mbajeni mend se është një nga personazhet që do t'ju dalë edhe në librat e tjerë të Balzacut. Megjithatë, ai prap nuk do të ndale derisa ti zbulojë të vërtetat deri në fund. Niset për në shtëpinë e zonjës de Resto. Ndihet që në kokën e tij thur plot plane të bukura se si do t'i shkojë takimi me të. Por dy të papritura do ta çorientojnë krejtësisht. Teksa hyn në shtëpinë e saj del Xhagorjohi. Po kështu, në sallonin ku e pret zonja de Resto, është Maksimi, një aristokrat i ri, i cili për të cilin thuhej se ishte dashnori i zonjës de Resto. Rastinjaku ndihet shumë keq me vështrimin e tij. Ai e bën të ndihet i varfër, i veshur keq, dhe i paditur përpara tij. Megjithatë, ai ka ambicien që të bëjë sikur nuk kupton, madje edhe vështrimin e bezdisur të zonjës de Resto. Ajo çka e shpëton, momenti që e shpëton Rastinjakun është ardhja e zotit de Resto. Duhet të dim një gjë, se gratë kanë një rol të rëndësishëm në shoqërinë aristokratike. Ato vendosin se cilët do të ishin të ftuarit e tyre. Burrat e kishin pranuar këtë marrëveshje, gjë që nuk pranonin në ata kishte lidhje me paran, dhe këtë do ta shohim edhe gjatë zhvillimit të mëtejshëm të Rofimit. Zoti de Resto ishte shumë interesuar për të shkuarën e familjes së tij, aq më tepër kur mori vesh lidhjen me zonjën de Bassan. Rastinjaku i tregoi se si e kishin humbur pasurinë, duke i shërbyer mbretit gjatë kohës së revolucionit, dhe që pas revolucionit, qeveria e ardhur pas revolucionit nuk ia kishte kompensuar këtë pasuri. Dhe ndërsa ai ndihet triumfues sepse Maksimi largohet tepër i mërzitur nga qendresa e Rastinjakut, pas kësaj gjëje ai nuk e gëzon triumfin e tij sepse bën një gaf nga naiviteti dhe gjithashtu edhe nga padia. Ai përmend emrin e Xhagorjohit, të cilin e ka parë duke dalë dhe thotë se është në një pension me të. Atëherë, përcillet me mirësjellje nga çifti de Resto. Hera e parë që ai përballë dhe përplas hundën, përplas fytyrën te muri i lartë që i vë shoqëria e lartë. Nuk është kollaj që ata ta pranojnë. Atëherë, do ishte më mirë të zhytej në librat e drejtësisë, do ndihej më i lumtur apo përsëri një shkëndij i shkon në kokë. Me ato pak franga që ka, të rret karocierin dhe shkon drejt në shtëpinë e zonjës de Bosaan. Zonja de Bosaan, sapo ishte duke përcjell kontin portugez Dan Juta de Pinto. Dhe gjithë Parisi e dinte që ai do të martohej me një vajzë nga Roshfidhët. Por priste lejen e mbretit. E vetja që nuk e dinte një gjë të tillë ishte zonja de Bosan, por ajo ndjen, ajo është e trishtuar, ajo e ndjen nga veprimet e tij. Është intuita e gruas e cila dashuron me të vërtetë. Ky trishtim i bashkon të dy dhe ajo
bën një bisedë të çiltër me Rastinjakun dhe nga mënyra se si u sol, Rastinjaku më në fund ja plas co. Të lutem, më ndihmo kushurie e dashur, kam nevojë të ngjisë këto shkallë. Dhe në këtë moment që pret përgjigjen e saj, hyn Dukesha, mikesha e ngushtë e zonjës de Bosan, Dukesha de Langeais. Nga biseda që bëjnë të dy dukeshat me njëra tjetrën, vetëm atëhere ai e kupton se zonja de Resto, Anastasia, është vajza e Xhagorjojit dhe një vajzë tjetër e tij është Delfina, zonja de Nucingen. Atëherë ai në biseda e tyre ne do zbulojmë dhe gjëra të tjera për Xhagorjojin, se si ai kishte qenë shef seksioni në kohën e revolucionit, kishte shitur grur 10 fish më shtrenjtë, kishte vënë pasuri. Atë pasuri i kishte bërë pajat mrekullueshme vajzave të tyre, dhe fillimisht edhe ndurët e donin e mbanin në shtëpi, po me ardhjen e Bourbonëve dhe duke qenë ruaja list, atyre nuk ju interesonte më ta kishin në tavolinat e veta Xhagorjojin. Prandaj e përzun dhe pikërisht është momenti kur ai ka shkuar në pensionin, kur ai shkoi në pensionin vokër, duke u ndar nga vajzat e tij. Sonja de Bosan do t'i japi disa këshilla që ne do t'i quanim të vyera dhe të domosdoshme Rastinjakut. Le të shkojmë në faqen 105. Mirë atëherë, Zoti dhe Rastinjak, silluni me këtë botë ashtu si kurse e meriton. Ju doni të kapeni në shoqëri bukur, edhe unë do t'ju ndihmoj. Ju do të hetoni sa i thellë është zvetnimi i grave. Ju do të matni me sy se sa e gjërë është mendjeletësia e pështirë e burrave. Është një paralajmërim që ajo i bën, dhe i thotë se do t'i japi fillin e lëmshit të Arianës, vetëm sa i duhet kishte kujdes dhe duhet t'ja kthente asaj të pastër. I armatosur me këto informacione, Rastinjaku arrin të kuptoj pikat e forta dhe të dobta të personazheve në salonet mondane. Atë fundnate a i jep të drejtë votrënit. Pasuria është virtyt, te pasuria a i pa arsyen e botës. Këtu do të ndodhi një kthesë e rëndësishme në jetën e Rastinjaku. A i do të vendosi se do të i duhet të heci para. Që të heci para, gjëja e parë që duhet bëj është pamja, është veshja. Askush nuk mund ta pranonte, të gjithë do ta bënin që të ndihej keq me atë veshje me cilën ai ishte. Atëherë ai shkrua nënës së tij, i shkrua edhe dy motrave. Përgjigja edhe nga nëna dhe nga motrat ishte po. Ato do t'ia dërgojnë kursimet e veta. Por nëna si nënat në të tëra kohrat, që nga kohët antike deri në kohët moderne, e nuhat rrezikun që kërcënoi djalit në një moment. Rastinjaku ka një dilemë. I duket vetja tamam si vajzat e Xhagorjojit që i detyronin të shiste një nga një serviset dhe që shka tjetër të shtrenjt që mezi e kishte mbledhur gjatë jetës së tij. Por, më në fund, a i vendos dhe as ka ndërmend të të rriqet. Është në delir, koka e ti është e mbushur me barut. Shpesh Balzaku e quan jugor, për të vënë në duke cilësit e trashëguara nga vendlindja, dhe që ishin ndryshe nga parizienët. Por Rastinjaku ishte i Zotit, të kombinonte dinakërin e veriut me guximin e jugut. E pra, armë shumë të forta të Rastinjakut. Por, i vetmi që e kuptonte dhe ndihte si i ndryshimin e Rastinjakut ishte votrëni. Paprit mas ai një nat i bën një propozim të tmerrshëm. Ai duhet martohej me Viktorinën. Ju kujtohet, besoj, Viktorina, vajza e vejushës së pasur që jetonte në pension. Viktorina mund të gëzonte një pasuri përallore nga jati. Por tani për tani atë pasuri e gëzonte vllai i saj. Vetëm nëse vllai i saj do të vdiste në një duel, duke i ngulur majën e shpatës në ballë, rruga për Rastinjakun do të ishte e lirë. Ai i foli cop atë që zonja de Bosan i a tha anash.
Dhe këshilla e ti ishte, duhej të mashtronte që të mos e mashtronin, duhej të vriste që të mos e vrisnin. Teksa gjendet në lojën e teatrit, duke shoqëruar zonjën dë Bosan, a i shë gjithë dramën, nuk luaj drama vetëm në skenën e teatrit, i gjithë teatri me lojët, me ndense dhe me gjithë shkat tjetër, ishte një dramë vete. Sinjaku dhe në atë shkëlqim të rem, pa një shkëlqim të bukur. Syt e zonjës dë Nucingen, delfinën e bukur, vajzën tjetër të Xhagoriojit. Ajo ishte pushtet, ajo ishte fuqi, nëse ai do të lidhe me të. Dhe kur mori një po për vizitë në shtëpinë e saj, ai me të vërtetë ndjeu se po lëviste diçka për mirë në jetën e tij. Pra, u bën katër gra të rëndësishme. Zonja de Beauséant, Mikesha e saj ngushtë Dukesha de Langeais, zonja de Restaud dhe zonja de Nucingen. Siç e tham, gratë ishin shumë të rëndësishme në jetën aristokratike. Duke u kapur mas tyre grave, ai do të kapej në igranazhin që lëviste rrotën për ta ngjitur atë lart në majën e shoqërisë lart. Dhe kur ngjitej lart, ai mund ta ndalonte edhe rrotën. Por Rastinjaku kishte edhe shumë e shumë gjëra të tjera, shumë vështirësi, shumë hendeqe përpara për të kaluar. Lidhja me delfinën do t'i sigurojë Rastinjakut një vend të veçantë në zemrën e plakut Goriot. A i ndjen dashuri atërore, si kurse Xhagorioi dashurin e djalit që nuk e pati kur. Por nga ana tjetër, lidhja me delfinën, e cila kishte probleme të mëdha me mungesën e parave, do t'a qojë Rastinjaku në rrugën e bigjozit. Dhe a i do të bëjë dy jetë, jetën e lukseve të shfrenuara, që herë kishte para dhe herë nuk kishte, dhe nga ana tjetër, jetën e varfër në pensionin voker. Duke qënë se herë fitonte dhe herë humbte në bigjoz, a i vjen një moment që mbetet shumë në bosh dhe bie në këtetrat e votrënit, i cili i jep hua. Gostia që u bëri votrëni, një natë, si Xhagoriojit, edhe Rastinjaku, tregon fytyrën e vërtet djallëzore të tij. Ai u dha atyre verë të narkotizuar. Ishte era e parë që Rastinjaku fillon të ndjej dhe të shohi në sy Viktorinën. Filloi të ndjej disa drithërima, filloi të shohi atë si një thesar të madh parash që do t'ia hapte pa mundim rrugën përpara, do të shkonte, do kishte fuqinë dhe pushtetin e paras. Por, vdekja e vëllait të saj në duel, pikërisht me majën e ngulur në mes të vallit, do ta trondizë dhe do ta sjellë në vete Rastinjakun. Ai nuk do të zgjedhë rrugën e krimit për të shkuar atë te synimi i tij. Ai do të zgjedhë rrugën e pasionit për delfinën. Kjo tregon se ende në shpirtin e Rastinjakut nuk ka humbur ajo pjesa e ndershme e tij. Nga ana tjetër, Rastinjaku do të shpëtoj përfundimisht nga kthetrat e votrënit kur ai do të arestohet. Në këtë moment del fytyra e vërtet, fytyra tjetër e votrënit, e një të burgosurit që ishte i aratisur sepse kishte kryer krime, vrasje si dhe vjedhje. Rastinjaku ndihet i çliruar pas arestimit të votrënit. Ndërkaq, Xhagorioi bën hapin e vet më të madh. Ai ju blen apartament Delfinës dhe Rastinjakut. Të duket në pamje të parë se ai përsëri blen dashurinë e të dyve. Delfinën nga ana tjetër, përveçse të rreq bukuria, freskia dhe pafajësia e Rastinjakut, ajo ka dy arsye të forta për ta dashur atë. Nëpërmjet Rastinjakut, ajo do të futet në shoqërinë e lartë aristokratike, do futet në salonet e zonjës de Bosan, që i kishte dhe do merrte pjesë në ballon e saj që i kishte ëndëruar gjithë jetën. Dhe në këto ballo dhe në këto salone, motra e saj Zonja de Resto kishte marrë pjesë, ndërsa ajo gjithmonë Delfina e kishte parë zilepsur motrën që kjo vetë nuk kishte mundësi.
ja pra rastinjaku po ja siguron të një gjithë të tilë. Po kështu, Delfina e dinte dobësinë e babait për Rastinjakun dhe e dinte që plaku i shkret do shkrinte gjithçka që kishte për Rastinjakun dhe për të. Dhe ashtu siç bëri në fakt në të vërtetë. Një luftë e madhe dilematike bëhet në shpirtin e Rastinjakut kur mori vesh veprën e madhe që bëri Xhagorioi për ata të dy. Hapet përpara atij një rrugë. Ai është në dilemë, sepse nuk do që të vërtetohen fjalët e Votrënit, që ti do gjitesh atje duke humbur virtytin. E ndërsa mendon se ai nuk i ka humbur virtytet e tija, ai kthehet në pension. Dhe teksa ndahet nga plaku Gorjo për të shkuar në dhomën e tij, plaku i thotë: "Të flem, se nesër fillon jeta jonë e lumtur." Po, a erdhi vërtet ky mëngjes i lumtur për Xhagorjoin? Në mëngjesin e kësaj dite që do të ishte e lumtur, do t'ja bejnë dy vajzat e tij, Delfina dhe Anastasia. Dhe dihet sepse shkojnë vajzat te plaku, te babai i tyre, vetëm për interesa dhe kundieshin a. Xhagorjoi ndodhet në një pozitë tepër të tmerrshme. Ati nuk i ka mbetur asnjë gjë nga pasuria e tij, po sidomos tek shehë të dy motrat, të cilat grinden me njëra tjetrën, tregojnë tërë komplekset e jetës së tyre. Të dy motrat herë luten, herë shahen, herë akuzojnë Xhagorjoin, që i thonë: "Kjo është zgjidhja jote e keqe që bëre ti për jetën tonë." Janë kaq tragjikomike këto skena, por janë skena të përshkruara me një art të jashtëzakonshëm nga Balzaku, sepse kemi përplasjen e dy kontrasteve. Është momenti që plaku Xhagorjo do të zërë shtratin përfundimisht mbasi dy të bijat largohen. Dhe ja, udhtimi ton i ka ardhur fundi. Na duhet të kalojmë sa në një mjedis në një mjedis tjetër. Ajo dihet që një njeri nuk mund të jetë në të njëjtën kohë në dy mjedise, por ne kemi një dëshmitar. Një dëshmitar që na e ka dhënë Balzaku. Ky dëshmitar është Rastinjaku. Rastinjaku është njeriu që do gjendet në të dy mjediset. Në dhomën ku plaku Gorjo është duke dhënë shpirt dhe në ballon e famshme të zonjës de Bosan. Për herë të parë, në ballon e fundit të zonjës de Bosan, Rastinjak por e sheh botën si një oqean me luz. Dhe sidomos e ndjen këtë kur prezantohet me një nga çiftet më vezulluese. Dhe koloneli është personi i cili ka vrarë djalin e një bankieri duke ia ngulur majën e shpatës në ball. Mendoni se çfarë tronditje pson Rastinjaku. Po kështu, ku shikon fustanin me diamante të zonjës de Resto, ai e di fare mirë se Xhagorjoi pikërisht atë ditë ka shkrirë dhe floririn e fundit të tasit të tij i ka shkulur dhe krah dhe thërimet e floririt të këtij tasi ai i ka çuar ke gobseku për t'i dhënë çekun Anastasis që të blej këtë fustan përallor me diamante. Mendoni se ku arrin tragjizmi, por dhe komizmi. Ajka e shoqërisë është mbledhur në pallatin e zonjës de Bosan. Mbreti sapo ka dhënë lejen e martesës së kontit portugez, të dashnorit të saj me birën e Roshofideve. Të gjithë prisnin me kureshje të shihnin këtë grua të madhe në çastin e rëzimit, por askush nuk e pati këtë kënaqësi. Ajo u tregua tamam si hyjneshat e Iliadës. Kështu është në sytë e Rastinjakut. Tamam si nga pamja i gjante një niobe prej mermeri, që ndroi duke treguar se në dejet e saj rritë gjak i vërtet aristokratik, deri sa i përcoli të gjithë. Zonja de Bosan do të largohi përfundimisht nga Parisi duke shkuar për në Normandi. Momenti i ndarjes nga Mikesha e saj, Dukesha de Langeais dhe Rastinjaku është shumë i dhimbshëm. Rastinjaku u largua që ande nga ora 5.
Dhe vetëm atëherë e kuptoi kur mori lamtumirën e fundit nga zonja de Bosaan, kuptoi se dhe njerëzit e rangjeve më të larta nuk qëndrojnë jashtë ligjeve të zemrës. Kur ktheheti vetëm, pasi delfina ndihet e lodhur dhe shkon në shtëpi, ai ktheheti vetëm në dhomën ku xhagorioi po kalon çastet e fundit në delir, në ekstaz. Monologu i tij arrin një kulm dramaciteti të ngjashëm me monologun e Hamletit, pasi xhagorioi ngrihet kundër të gjithë institucioneve të shoqërisë, kundër institucionit të drejtësisë, të parlamentit, të familjes, duke thirrur, madje duke sharr dhe se ishte gati të shiste atin, birin dhe shpirtin e shenjtë. Mendo se çfarë i desh të jashtëzakonshme hedh Balzaku që në fillim të shekullit 19. Ai u loret, jam fajtor nga dashuria, i dua vajzat e mia edhe kur shtiren. Baballar, thuaj një parlamenti të bëjë një ligj mbi martesën. Vajzat e mia janë vesi im. Në veshët tanë buçasin thirrjet e tij. Kur ai xhagorioi në të qindën e sekondës, lutet, përgjërohet, mallkon, shan, proteston, kundërshton, ofshan, pranon, thërret, përshpërit, gjykon, arsyeton, nxit, klit, duke u na drejtuar ne të gjithëve. Kujdes prindër, mos e shndroni dashurinë për fëmijën në vesë. Kujdes fëmijë, mos i braktisni prindërit në çastet e pafuqisë së tyre. Jini aty, mbajini dorën e tyre, përkëdheljani faqen dhe fshijani lotin kur të mbyllin sytë për gjithmonë. Është shumë e padrejtë që Rastinjaku e përcolli i vetëm Xhagoriojnë, shoqëruar nga karrocat bosh të vajzave të tij. Ne na vjen keq për Xhagoriojnë, aq keq sa nuk duam ta gjykojmë ashpër, se kur ai ishte i fortë dhe i shkafët në jetën e tij, e zhvati shoqërinë me shpirtin e tij të tregtarit. Po kështu, zhvati dhe dashurinë për vajzat, me pasionin e tij gati pervers. Ne nuk duam të themi se mirë i u bë, pasi të gjithë tani po e zhvatin, deri dhe zonja Voker, që në momentin që ai është duke mbyllur sytë, ajo kërkon dhe monedhën e fundit prej tij. Është më mirë ta përfundojmë udhtimin tonë me fjalët e Rastinjakut. Shpirtrat e bukur se kanë të gjatë në këtë botë. E si mund të bashkohen ndjenjat e mëdha me këtë shoqëri meskine, të vogël dhe si përfaqësore? Vështrojmë tek sa heroi ynë që e fitoi betejën duke kryer detyrimet e tij të fundit shpirtërore, lamtumirat që i dha zonjës de Bosaan dhe Xhagorioit, ku në maj të Kodrës i drejtohet Parisit. Tashti kemi punë ne të dy. Rastinjaku ne pret një duel akoma më i vështirë. A ka kërcënim në këtë shprehje? Besoj se po. A ka akmarrje në këtë shprehje? Besoj se po. Përderisa kemi të bëjmë me një shpirt të plagosur. A ka ambicie këtu? Besoj se po. Përderisa kemi të bëjmë me një mendje dhe me një sy të mpret i cili do të shojë vetëm para dhe vetëm në ngritje. Është një mbyllje që na e le shpirtin pezull në këtë udhtim, me dëshirën për të kthyer përsëri dhe për të zbuluar gjëra të reja. Aq i thellë është pusi Balzakian.